Më 15 prill të vitit 1925, u arrestuan 65 intelektual, të cilët ishin arsimuar jashtë vendit dhe vinin nga familje të mëdha. Pushteti komunist vendosi ekzekutimin e 17 prej tyre dhe dërgoi pas dyerve të hekurta të burgut të Burerit pjesën tjetër të arrestuarve. Pas 70 vitesh ishte përndjekurit politik, kërkojnë që dosjet të hapen duke u shoqëruar me lustracion, pasi ende nuk dihen varet e të gjithë atyre intelektualve, të cilët i shkuan ditët e fundit në burgun e Burelit. Të 17 që janë përshkatuar i rgjetë të kodraprishtit, por këta që kanë vdekë në burgun e Burelit janë pavarët, si shumë të tjerë. Kjo është arsye, nuk ka qenë arsye që kërkojmë ne për hatmarrje apo çfarë mund thuhet. E vetme arsye është që këta prokurorë hetues që kanë marrë pjesë në këtë gjyqje, që kanë dhënë kolpo di gracia që dihet që i japin prokurorët, të tregojnë për vendodhjen e tyre në mënyrë që t'i japin një farë satisfaksioni familjarëve që shkojnë një ditë caktuar dhe bëjnë një lule të bukur. Kjo ka qenë arsye që kemi ngul kam të ligjit dosje. Ligjit dosje të shëqërojt me ligjin e ilustracionit. Pas shërimit u ekzekutuan 10 pedagog pa kurfar gjyqi, por edhe pas një motivacion. Në këtë takim u përkujtuan emrat e 10 shqiptarve, të cilve ju mor jeta pas një motiv real. Mendohet se janë rreth 6.000 persona të cilve nuk u dihen varet edhe në ditët e sotme. Hapja e dosjeve, por edhe dëshmitë e personave të cilët kanë qenë funksionar të rëndësishëm në kohën e diktaturës, mund të krijojnë lehtësira në identifikimin e vendeve ku janë varosur këta shqiptarë.